Bejti është. Bejti. Bejti, bejti që atyre si kur hini. Po. A i tha 2-3 herë. Kështu? 5 herë i ka thënë. Dhe që tash? Kësa i lja 20 herë i tha? A, s'fi duhet thënë. Vetës, për loja. Edhe kjo mundet me shku dhe refut si kjo. Kjo mundet me fitu krejt. A mund dhe dhe sa kjo dhe kjo mundet dhe zdoj, ma shumë jo. Kjo mundet edhe një sekund ma shumë edhe fitan. Ja, një ajt është. Ja, së është një. Jo, kur të taj dili ashtë, dili ashtë është. Po, dhe amo, një sekund mundet kjo me najt ma shumë. Edhe fitan. Ja, se kur të taj dili, dhe më thamë njëti. Kur të taj dili, o nuk qyret një sekund, një sekund. Kjo mundet me nejta një sekund. Po nuk mundet, se kur t'i të taj dili, dili është. Mundet, mundet. Ale, që pas të e, po. Mund bej ka po njeri, më hen një tjoli mi gjithë vetë. Bej ka po njeri që mundet. Po, ama. Po, po, ama mundesh. Po, qarto që po dhute ama mundesh. Besëm që mundesh. Mena një sekundi o puna. Po, të ari cinta të sekundit janë e shumë e sani. E qysh, kur të të vloj madhë, dhe me thonë vazhdojnë halon sekunda. Shumë mre jetësin që njërë. Vloj madhë një sekund ma vonë. Po, veç është ty na i vetë një sekund. Po, është ty një sekund. A më tani është e pa drejt për të, se kjo, për dhe një një cik ishte. Po, po, a ma mund është. Dhe një cik ishte ajtë kjo. Bravo, Mitrovica, më së tërzë! Tani bëhen dy këse. Po, edhe tani të këtyre dyja doja bëjnë edhe një suit. Kjo Mitrovica sot, aje në gjakon e... Po, të këtërim nesh pashat. Po, të të një, është të fali. Dru bateriat. Kujna?